Nuk e di zoti Gjika, në rast se ju jeni mbledhur me kolegë të shoqatës ose me sipërmarrës të tjerë për të diskutuar këtë vendim dhe çfarë pritet që të ndërmerrni pas prillit. Do me thënë në rast se biznesi fason sot ka 1000 punonjës që i paguan me pagë minimale 34.000 lekë. Çfarë do të ndodhë pas kësaj date? Jo, problemi është kompleks. Dhe ne, kjo është shumë e mirë që ne i diskutojmë, pse ta them është kompleks. Nga njëra anë, biznesi me që folja për biznesi fason, për para pandemisë, ka pas diku të rreth 70-72.000 vetë. Sot, numëron më pak se 25.000. Të cilët janë larguar. Nuk a ludoj që janë larguar e shtetit, janë larguar nga sektori. Si Shqipëria, 10% atje, 20% atje, dhe Shqipëria vogël është. Por ama janë larguar nga sektori. Më shumë se 25-30%. Tani, çfarë ndodh? Nga njëra anë, ne jemi në vështirësi për të jetur njerëz. Edhe kronika që ju dhatë për të gjë, ishte që këtu po vinë punëtor nga India. Punëtor të huaj, ti quajmë të huaj nga bota tjetër. Po India, Bangladeshi, më të ulët se ne. Tani, ne jemi para këtyre dilemave. Dhe në një moment kur nuk e njerëz, pra nuk e profesionist, ke mangësi vendesh pune të mbuluara me fuqi punëtore, detyrimisht që do pranosh atë që folë përpara për ekonominë e tregut. Apo pra kërkes ofertën. Ajo ofertë është atë do ta pranosh se s'ke tjetër. Problemi kush është? Problemi qëndron që gjithmonë kur item, pra edhe ato dy arsye që ju thatë, që i keni humbulluar ju se dikush nuk i ka bërë të qarta, është që janë arsye politike. Apo unë i shmangem kësaj sepse e shoh nga pamja ekonomike, jo se s'dua, se mund të ta interpretoj dhe politikisht është gabim. E kupton, sepse gjithmonë njerëzit kur marrin më shumë se ç'meritojnë, gjithmonë e kanë tendencën për të kujtuar sikur u takon. Dhe në një moment bukur, kur ti të hënën, e kishe rrogën, ja ju jeni vetë punësuar, e ke të hënën 300.000 lekë apo 34.000 lekë dhe të martën. Duke ardhur po prapë në ora 8:20, duke ikur prapë në ora 4, të bëhet 40.000 lekë. Ti do vesh, do vesh, se je me subkonsciencë normal, do të thosh, ç'a bëra unë që mori kaq. Pikërisht kjo ishte pyetja që ç'a bëra unë asgjë. Po kështu që atëre po presë 2 vjet të tjera, se do jera ato zgjedhjet e tjera, të pritet 30%, do presë se jer 2 vjet kemi zgjedhjen. Pikërisht, pra po pyetja lidhet edhe me produktivitetin e punonjësve. Ktu do e dilja. Tani në një ndërmarrje, prandaj thashë unë që para pritet me studim, se thashë, dhe studimi konsiston në analizën e pikës kritike. Pra, pika kritike është kur barazohet të ardhurat me shpenzimet. Një ndërmarje, shet dhe blend, është në trek me produktet e saj. Me produktet që vetë punojësit e saj, me në krye atë që e drejtonë deri të personi fundit, nëzirë në trek. Dhe akumulon një shifër vjetore, apo e ndarë për 12, i shifër mujore. Apo, dhe në qovë se kjo shifër mujore, që akumulon, pra nga të ardhurat, delë mbi ato që ke shpenzime, këtu jemi okej. Në momentin kur ka përset dhe invers proporcional, pra shpenzimet janë shumë të mëdha se sa ajo që akumulon, problemi pyetja në mundi është ku do t'i gjesh të lekë për të mbuluar këtë. Atëre vim të këtë elementi tjetër. U prek këtu nga zotria një rentabiliteti apo produktiviteti. E dini ju se kemi në produktivitetin? E doni si sektor, e doni si ekonomi shqiptare? Askush nuk e zëngoj. E di pse se zëngoj. Se do fillojnë, t'ja natemojnë. Po duhen thënë sa të vërteta. Po sa e keni për shumë, sektori i fason, sa e ka produktivitetin? Ja ta themon. Sektori i fason, para pandemis, me ata profesionist që kishim, apo të ekip që kishim, e kishim 55%. Vëndi dytë mas nesh, vinte Macedonia me 78%. 100% që në kuptohet një punonjës i BE-s, i gjermanistemi, që punon të torë, me rendiment lartë, i specializuar e tjera mëra. Pra, me fjallë tjera, në të torë, ata punon i 4 orë. Ose e këthyër të roga nga 34.000 lekë, mërshin 68, në fakt. Pra, ndaj edhe, kur keni bërë ato pytjet tjore, pse i jepni ka shumë këtyre të huajve? Ata nuk e shpjegojnë si që shpjegojnë, unë e shpjegojnë me mënyrë tjore. Thelbi është që lekët aty janë. Ti duhet bësh kjo ekip që të dali 0-0 nërmare, duhet bëj 100 gjaketa në dit. Ata e bëjnë, dhe prandaj marrin 68.000 lekë. Këta bëjnë 500, 320. Shumë e thjesht.